Vetëm 66 akte të marrjes së tokës në pronësi janë dhënë në të gjithë territorin e qarkut të Gjirokastrës prej vitit 2008, ndërsa mijëra fermier nuk disponojnë certifikat për tokën që kanë në përdorim. Gjatë një takimi me përfaqësuesit e bashkive, prefekti i qarkut të Gjirokastrës, Astrit Aliaj, tha se procesi po zvarritet prej dekadash dhe fermierët ende nuk janë pronar të tokës, duke nxitur braktisjen e investimeve në buqësi. Kam shumë ankesa nga qytetarët dhe kjo ka qenë ato indicet e mia që unë sot kërkova një takim kaq të përfshirës për gjithë qarkun. Pra, unë ndrita edhe në takim për këtyre më ndoshta intereson më shumë të japin toka me qira, që është më thjesht se sa të japin AMTP të cilat kërkon edhe një punë. Në të gjithë qarkun e Gjirokastrës për vitin 2018 janë dhënë vetëm 2 tituj pronësie. Kryeregjistruesi Florian Taçi tha se situata kërkon staf të kualifikuar, nevojën e matjeve në terren, rivendosjen e piketave, njohjen e ligjit nga zyrtarët dhe informim të fermerëve mbi hapat që duhet të ndjekin për certifikatën e pronësisë. Që nga momenti që unë kam ardhur regjistrues, dy më të fort kam pasur. Nga që shkoj në Gjiri. Por nuk kam parë po themi një personel të sakt dhe të përkushtuar për sa i përket dhe njohjes me bazën ligjore dhe pasaj shpërndarjes informacionit kundrejt njerëzve. Njerëzit nuk kanë se si të bëjnë kërkesë pranë njësisë vendore, pa pasur një informacion të sakt. Në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, të paktën 50 fshatrave u mungon azhërimi i tokës dhe ende pas 28 vitesh nuk figurojnë në sistem.